nuk ka budal po. Nuk do të asë një i pa kuptim. Jo, se cili ka kuptimin e vetë. Emri ma palidhje që e keni ndëgju në e harë. Nuk e di. S'ka na emri palidhje. Krejt kanë kuptim për dikën, nështë të dikujt i doket. Ama për dikën ka kuptim, besej. Për ty krejt doken të kuptushëm, apo? Po. Emri ma palidhje që e keni ndëgju në e harë. Peshkem. Rushde. Emri një. Rushde. Rushde. Sale. Se? Së më pëlqenë, shqy, së në mëjtë. Pja, kina jo? Baria. Baria. Politika. Se? E budalap, e trullap. Tjetër? Që kjo këtë dhe përna për në gosë, këtë dhe përna për në gosë. Se, bravo. Se? Kusë për dhe heqë? E, mri ma palidhje që e kinë dëgju në e harë. Valoj, eni. Ma palidhje se ma gorë s'ko. S'ko? Se? Se ma gorë. Mësë më qitë më të syret, tjetër? Emër palidhje, po shko shumë emne, po që kjo i në bon këtë një. Në Gjermoni, emne shajzë, është emne majkesë, shka egzistën. Se? E përfshin me që ata më në shka unë kesë e flisht e këtë, të nasë dinë që gjithujnë. Kesë, flisht. Atë e ta si të në shajzë dhe që s'ka sanë majkesë e që e fjallë. Eshtë në Shqipë në jo? Në Shqipë në jo? Se ka obrej poshtere që si ka të fjallë, ka bëllë të kësi e vëlloj, po ato s'do të asë mu përmenë. E na djetëri të në përmenë ka herë nuk në shenë i kusur, se kemi shlajfit. Njime dhe për trive zë shka, që nuk do të meni për juve. Për e zë trive zë do të meni fjallë që edukojnë edhe pjakin, jo thminë, po edhe pjakin me eduku. Emri ma palidhje që e keni ndëgju në e harë. Hasan. Se, Hasan? Renas. Se? Se, që kjo ka emri Renas? Emri ma palidhje që e keni ndëgju në e harë. Shukrije. Emri ma palidhje o që e keni ndëgju në e harë. Ma palidhje. Nuk më kujtohet. Na jamër. Ma palidhje. A një është tonë, po shemë tonë. Shumë fjallë, palidhje. Po shemë, në këmë pasë blavën temë, ajë për njëzët që nuk i kuptojnë gjanët ma fundamentale, dhe ke shullë bëkë. Qaj bjene? Kur gjonë nuk të heqë, kur me ta, kur gjonë nuk do me thonë. Mirë po që, ose ka, që shme me thonë, ati ka shumë fjallë. E për shemë, në emër të njerëzve që do këtë palidhje? Ja, nuk është mirë, është të emë në të njerëzë në bazë pamjes, në bazë dhe nuk o mirë me i përdorë. A kjo fjallë për shemë, shullë bëhë për shemë, nuk dhe të të kujëm, po një loj lërësimi për dikonë që nuk jam lenë me diskutu për ta, në një performe. Për në ishe nuk o mirë me emëna, me shajtë dikonë, nëj pamje ti t'jashmë ose nëj t'met t'ina që nuk o mirë me përdorë, që ajo me gjithë atë e o fëndonë. Emri ma palidhje që e këndë gjuna e? A, skarabisht. Po? Fenez. Nëj emër të njerëzve? Nuk ka budal po. Budalit. Nuk do të asë një i pa kuptim? Jo, se cili ka kuptimin e vetë. Për diri sa e kanë ata, do më thonë që e normal. Është i farloj i bulizmi nëse e thëmë një amën që si përshtuat e dikuj ose është emën palidhje. Po mendoj, mendim ja. Okej, fajmë dhe shumë. Ata që e kanë edhe palidhje e këzofshin.